Pas disa ditësh që po qarkullonte lajmi se Luana Vilsa dhe partneri i saj Krenar Çoçaj i kanë dhënë fund lidhjes së tyre pas 8 vitesh së bashku, ku shpeshherë çifti ka bërë dhe plane për martesë, dhe më pas është anulluar, pasi se çifti ka pasur her pas here konflikte, me arsye kryesore ka qenë xhelozia e Krenarit për Luanën. Më pas, urime për Hu konfirmuan ndarjen e çiftit. Gjithashtu Luana publikoi edhe një këngë ndarje në bashkëpunim me Lumi Bin. Kënga është një dedikim, ashtu siç e tha edhe vetë Luana. Mirpo sot Luana ka thumbur ish partnerin e saj Krenarin, teksa ajo ka postuar disa foto në rrjetin e saj social Instagram, në përshkrim thuhet: "Sot asnjëherë s'më ke rënë në mend." Dhe këto fjalë të Luanës, fansat i kanë marrë si një thumb për ish partnerin e saj Krenar Çoçaj. Për informacionet e minutës së fundit, bëni subscribe kanalin Zona VIP.